Pasi kaluan me sukses testin përmisione gjatë natës, dronët bajraktar do të jenë së shpejti në funksion monitorues 24 orë, si një element mbështetës i rëndësishëm krah autoriteteve në betejën kundër zjarreve. Lajmi u bë ditur nga ministri i mbrojtjes Piro Vengu, i cili inspektoi bazën ajrore të Kuçovës dhe njësinë e dronëve, i shoqëruar edhe nga komandanti i forcës ajrore. Njësia e dronëve, e cila tashmë është plotësuar me personel të kualifikuar, ka rritur gatishmërinë pas trajnimit të pilotëve edhe për misionet në kushtet e errësirës. Rezultatet e imazheve të dronëve bajraktar do të luajnë rol kyç për të mbështetur bashkitë edhe në procesin e evidentimit të dëmeve të shkaktuara nga zjarret.